بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد نعمت الله مشروسد مشربرسد فلندريمت تكوين وتم الله تفوشي بلوت نرسى صلواتت وسلامت يدرقوي محمد عليه السلام shokëve të tij besnik, familjes së tij të ndershme dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. I nderuari mufti i muftinisë së Shkupit, doktor Kenan Efendi Ismaili. I nderuari hatib i xhamis Hussein Shah, Orhan Efendi Saliu. I nderuari hatib i xhamis me dy minare Saraj, Fadil Efendi Ramadani. Të nderuar antar të muftinisë së Shkupit, të nderuar hoxhallar Hafiz Ler, si dhe shumë të respektuar ju xhamat, ju përshëndes me përshëndetjen islame, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatitë e Allahut qofshin mbi ju. Të nderuar, ju dëshirojmë mirëseardhje në këtë eveniment të organizuar nga muftinia e Shkupit me rastin e vitit të ri Hijri 1442. Me lutje drejtuar Allahut fuqiplot, vitet që kaluan të kenë qenë të dobishme në shërbim të fes, ndërsa vitet e ardhshme që do të jetojmë të ja japim hakun frymës së fundit në këtë botë. Një falënderim i veçantë shkon edhe për hatipin e kësaj xhamie, Orhan Efendi Saliun, si dhe kryetarin e këshillit, Zeko Abazin, si dhe për hatipin e xhamis me dy minare, Fadil Efendi Ramadani, të cilët u koordinuan dhe bashkëpunuan deri në organizimin e këtij evenimenti. Të nderuar, duke mos dashur që të marr kohë më tepër nga ju, ftoj nikoqirin e këtij evenimenti, muftiun e muftinisë së Shkupit, doktor Kenan Efendi Ismailin, për fjalë përshëndetëse. Urdhëroni muftin nderuar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah e mabat. Shumë i nderuar dhe respektuar në Koqir, Orhan Efendi Saliu, së bashku me kryetarin e këshillit të xhamisë, i nderuari krahu i gjatë dhe përkrahas të gjitha iniciativave në muftinë e Shkupit, o xhe i nderuar Fadil Efendi Ramadani, në emër të gjithë antarët muftinisë të veçë o xhe Lokman Efendi Kamberi, moshë më i vjetër, shumë të respektuar Hafiz Der dhe o xhe Allar që në e zbukuroni programin e sondshëm, gjithë ju prezent, leoni që t'ju përshëndes gjithve me selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, begatit, mirat Allah, qofshin mbi gjithë ju, inshallah. Me leoni që edhun fillimisht të abëj për hajrë këtë natë me lutjet e ka Allahi madhërishëm që inshallah Allahu dhu zelal vitin që pasojmë tjetë më i mirë qa që e lam pas vetës. Sepse çdo vit që kalojmë, ne vetëm si afrohemi sa më tepër Allahu të madhërishëm. Unë nuk do të flasë sonë të këtu asgjë, sepse kemi përzgjedhur di këtë tjetër që të përcjellë mesajin e kësaj natë. Por unë do doje vetëm të them që ne si muftini e Shkupit do të mundohemi, asa do të kemi mundësi dhe leje nga ana Allahut fuqiplot, që t'i mbrojmë, kultivojmë edhe në të ardhmen këto vlera fetare, siç ne kanë lënë para arsit ton, trashëgimi këtë bereqet në trojet tona. Sigur që na i lanë hoxhallarët më të vjetër, e disa prej tyre na e kanë zbukuruar dhe programin e sonshëm, që ti kultivojmë këto vlera, ne do të mundohemi që në të ardhmen ndoshta pak të venitura, të dobësuara, por ti përcjellim të gjeneratat më tutje. Sepse nata e Hijrit dallon shumë çka, edhe nga lufta e Bedrit, edhe nga lufta e Uhudit, edhe nga çdo natë tjetër. Dashur vëllezër, unë do të përmend vetëm tre elemente, vetë shkurt nga historiku dhe mesazhin që na jep neve kjo ngjarje. 1. Përpjekja, 2. Shpella dhe 3. Shoku. Këto ishin tre gjëra që i kishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E para, për të bërë hijret, për të ndryshu kah e mira, e kishte angazhimin,
e kishte përpjekjen, e kishte lodhjen që ne që dëshirojmë të bëjmë një punë të hajrit duhet ta kemi këtë element. E dyta, shpella. Nuk mund me një herë të ngritesh në piedestalet të larta në jetë pa mos qëndru një periudhë kohore në shpellë, pa u lodhë, pa e pasë çka do të thotë e keqja, sprova, sakrifica. Edhe treta, shoku. Vetë asnjë punë e hajrit nuk bëhet në brenda në shpi, në institucion apo në shoqëri, sepse punët e mira bëhen bashkë me shokë dhe dashamir, këtë në e tha pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Nëse këto tre elemente i kemi, atëherë mund t'i themi vetes dhe njëri tjetrit, la tahzan, inna Allaha ma'ana. Hiç mos u mërzitni, se Allahu është me neve. Unë lusë Allahun dhu gjelali, inshallah, Allahun çdo iniciativë të hajrit të juaj dhe tonën, Allahu t'jetë me neve, inshallah. Lusë Allahun zëllar që shpërblej gjithë që keni nda kohë që jemi sonë të gjithë së bashku në këtë natë, me shprejtë që Allahun dhu gjelal, doat, lutjet. Këto përkujtimet mira që t'ja bëjmë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të na mundsoj t'i takojmë, t'i gjejmë, peshorën e veprave të mira, ditën e gjikimit, inshallah. Njerë më lejoni që falenderoj publikisht gjithë ata që kanë dhënë mund, lodhje, angazhim, sa do që janë është i vogël, që kjo natë, në këtë ambient, kaq bukur, të duket kaq madhështore, me lutjet e Allahut xhela që të shpërblej çdo kënd veç e veç. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lusim Allahut xhelal të shpërblej me mirësitë e jetës së kësaj bote dhe botës tjetër muftion tonë të nderuar për çdo një fjalë të bukur që preki në zemrat tona. Në vazhdim do të paraqesim programin e paraparë për këtë ditë apo natë të veçantë në historinë islame. Fillimisht një ashere nga Kur'ani famëlar do të na lexojë Hafizi Adnan Efendi Elmazi. Burhan Rahmani do të na këndojë një ilahi o Muhammed o i dërguar. Ilahin Tala'al Bedru Aleina do të na këndojë Hafizi Aydin Ali. Një pjesë të Mevludit do të na këndojë Hafiz Emri Efendi Hirda. Ilahin Selam të bëjnë trojet tona do të na këndojë Burhan Rahmani. Dhe për sëri një ilahi do të ne këndoj Hafiz Emri Hirda. Dërsa pjesë e dy të këti programi të sontëm, do të jetë fjale e rasi, do t'i takoj hatibit të gjamis me dyminare në Saraj, Fadil Efendi Ramadanit. Një ashere do të ne këndoj Hafiz Aydin Ali dhe një dua do të ne bëj hoxha nderuar Ahmet Efendi Hoxha nga fshati Rahçe. Unë nuk markohë më tepër, ju lë në kënaqësinë shpirtërore që do të ne ofrojnë hoxhallarët e nderuar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين آمنين محلقين ومقصرين لا تخافون لتدخلن المسجد إن شاء الله آمين
والمدينة المنورة
Merhaba ey Dürit Esi ve Tanis.
islamis tan alemis al partiu yaratis mirse erde Mustafa Sayet'an de git ümmeti ben safan Merhaba ey ibride ümmeti tasi Merhaba ey Spirit-i Baki merhaba Merhaba gittin ki merhaba Merhaba ey Padişahi Cihan Zat-ı Akdit Kalib Duvem-i Kur'an Diyen-i Sultan-ı Cisan Biyaz Ritesi ve Komş aşin ki Muhammed ikmar Allah Şeyh salatin Türekat hiç payda Allahümme salli Lumbosh
kusha për ty Resul Allah, veç jehet nësime këpa, lumë bëfsha për ty Resul Allah, selam të bëjtroje që tëne ja Resul Allah, sa më këmër mali me këpa një Habib Allah, shëmbë tyrem me mirë ja Nebi Allah. Selam të bëjtroje që tëne ja Resul Allah, sa më këmër mali me këpa ja Habib Allah, shëmbë tyrem me mirë ja Nebi Allah, ja Resul, ja Habib, ja Nebi Allah. Krejtum me ty të pason, e gjithë bota foli mirë për ty, emrit e zanin e hjeshon, dhe prajot e osun e tion, emrit e zanin e hjeshon, dhe prajot e osun e tion. Selam të bëjtroje që tëne ja Resul Allah, sa më këmër mali me këpa ja Habib Allah, shëmbë tyrem me mirë ja Nebi Allah, ja Resul, ja Habib, ja Nebi Allah. Selam të shëmbë tyrem me mirë ja Nebi Allah, ja Resul, ja Habib, ja Nebi Allah. Zoti Zotion je i madh në shëm, gjitha se ndend ke kriju e, tanë të mirat në i kem bushur, ty me dashte me të besu. Ty me të njofte me të besu e, ashëk Yunus se niste lutfejle gjemal,
Besojmë që ngellet të kënaqur nga pjesa e parë, ku me dhërat e tyre, këto afizlerë, këto hoxhallar, na i kënaqën shpirtrat. Lusim Allahu Dhul Gjelal që edhe Allahu Dhul Gjelal këta t'i kënaqë në jetin e kësaj bote dhe në botës tjetër. Tani, vazhdojmë me pjesën e dytë të programit të parapar për këtë natë të sonpe të Higjit 1442, të organizuar nga muftinia e Shkupit, ashtu si që edhe e theksuam më herët, se pjesa e dytë do të jetë si që vijon. Fjale rastit i takon hatibit të gjamis me 2 minare saraj, Fadil Efendi Ramadanit, pastaj një ashere do të në eledzoj Hafizi Aydin Ali, dhe një dua do të në bëj Hoxha Inderuar, tashmë në pension, Hoxha Ahmed Efendi Hoxha nga fshati Rahqe. Shpresoj që deri në fund do të ngelini të kënaqur nga ky program modest i parapar për këtë natë të sontme. Elus Hoxhën e nderuar Fadil Efendi Ramadanin që të na bashkangjitet për fjalën e rastit. Urdhëroni. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Yaqulu Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المدثر كن فأنذر وربك فكبر وثيابك فطاهر والرجز فاهجر إلى آخر آية صدق الله العظيم حمدي فالندريمي إتاكون تماضي زوت كريوسي تجلسي سندوسي تسوبرم الله جل شانه وجل جلاله Paqja dhe mëshira qoftë me Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër, mbi gjithë umetin e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam dhe për mbi të gjithë ata të cilët ndjekin në rrugën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Të nderuar të pranishëm, më lejoni që t'ju përshëndes globalisht të gjithëve juve, duke lutur Allahun Gjeleshanu wa Gjelle Gjelalu, që shpërblen me të mirat e kësoj bote dhe botës tjetër. Vetëm për prezencën e juaj, që sot është madhështore për na, është një gëzim shumë i madh, duke prezentuar që pas dëshirë të gjithë me rend, të përfaqësoj t'i prezentoj, por, alhamdulillah, që sot në mesin tonë kemi prej më të vjetërve hafizlerët tonë, që ne kanë bukuruar këtë eveniment, o gjallarët, kolegët e mi, e posa qërejsht, më lejoni të përshëndes një koqirin, Hoxhën e nderuar Orhan Efendiun, e pa tjetër, mos haroj atët cilët përmendi këtu, tre çështje kryesore, që na ta lam atë keqen dhe të përparojmë, ta kapim atë mirën. Një prej atyre tre çështjeve ishte shpella që e përmendi muftiu i nderuar. Shpella të cilën Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam bëri hijretin ku qëndroi para se të shpërngulet për në Medinë e kishte emrin Thawr, që do të thotë revolucion. Andaj kjo shpella, një prej këtij cilësive, prej këtyre cilësive ndoshta këto tjera të halasi ka arrit muftiu i nderuar, po këtë revolucion e ka bërë prej ditës që komba e tij ka shkelë në bashkësinë fetare islame të Republikës Maqedonisë së Veriut, e sidomos në muftininë e Shkupit. Pra, bëhet fjalë për muftiun tonë të nderuar doktor Qenan Efendi Ismail, i cili sot fal organizimit ti, kuptohet bashkë me na të gjithë, jemi këtu prezent për të përkujtuar një ditë shumë madhështore, ditë shumë të madhe, ashtu si që cekje dhe muftia me vlerë shumë të dhaja edhe se lufta e Bedrit e Uhudit e kështu me radhë. Pse themi? Kur themi me vlerë shumë të madhe, vëllezër të nderuar, ne e gjithmonë hijretin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam e kemi marë si hikjallë. Mirë po, kjo nuk është në rëfim, kjo nuk është ndonjë ngjarje historike, hijreti nuk është legendë, hijreti nuk është hikaje,
Hijreti është shumë më e madhe se na mund ta mendojmë atë gjë. Andaj, na si musliman të shekullit 21 të kësaj kohe, nuk guxojmë që t'ja humbim vlerat, nuk guxojmë që t'ja humbim kuptimin hijretit, nuk guxojmë që t'ja humbim peshën hijretit, për të cilën vlerë, kuptim dhe peshë, na e cek Kur'anin a mëson. Ku Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellaluhu thot në Kur'an, një shprej e stërgjishit ton, Ibrahimit a.s. që dhe vetë një surën Kur'an e ka marrë me emrin e ti, Suretul Ibrahim, thot inni muhajirun ila Rabbi, un shpërngulem drejt Allahu Gjellëshanu. Me gatishmëri të plot, duke ju nënshtruar, duke ju përurën krijuesit të gjithësisë Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu. Dhe sot, në shekullin 21, një musliman për të thënë këtë, jeti gatshëm, komplet, me mish dhe me shpirt, me truk dhe me zemër, ti përurët Allahu të thotë këtë fjallë se unë jam drejtuar, drejt Allahu të krijuesit të gjithësisë, duhet të vlon imanin në zemrat tona. Duhet të lanë kreta të keqen dhe të kapemi për të mirën. Kjo është kuptimi i hijretit për të cilën Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu shumë herët ja bëni me dije Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam. Nuk ke hijreti për nga merit aleyhi salatu wasallam ati për ati. Së ndoshta dikush prej neve parashtron pyetjen se alejot na të bëjmë hijret sot. Dhe në qëfar mënira mund të bëhet hijret? Në asë një mënirë nuk mund të bëhet hijret në shekullin e 21. Në asë sot hijret mund të bëjmë vetëm për dije. Në qofë se është në pyetje ilmi, në atë moment në mund të bëjmë hijret. Nërsa në të bëjmë hijret, shpërngulimi për ekonomi, tregti, nuk në lejohet. Vetëm për dije. Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu, shumë herët e mësoj, ja bëni me dije për nga mirit alejhi salatu wasalam, sa i duhet të braktisje një vend, të shpërngullet, të përqafoj një vend tjetër. Të braktisje Mekën, të përqafoj Medinë. Është e qartë se na e kemi braktis një gjanë, që kemi arë të ndunjanë. Kemi braktis barkun e nanës, kemi arë ndunjanë. Dhe do të duhet për të parë Allah, të takomi me Allah në Gjeleshanë në fundë, duhet të braktisim këtë botë, këtë dunja, të fitojmë ahiretin, gjennetin që na takojmë me Allahu. Të braktisim i të keqen dhe të përqafojmë një të mirë. Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu në suretul Mudathir, që për nga shpalja është e treta me radhë në Kur'an, i drejtohet Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, ja e juhel Mudathir, kum fa andhir, o rabbeke fa kebbir, o ti mbuluar, qohu dhe thirë. Mos marim të shpjegojmë ne suretul Mudathir tash, se të gjithë e kemi lexuar literaturë dhe kemi ndëgjuar të gjallarë, të cilët të gjallarë shumë ma mirë se unë din të shpjegojmë, po ja që sot mu dha fjale mua, kur ishte i mbuluar për nga mirë, ale sa me dim si kërkon të, pse kërkon të të mbulohet, por Allah o ju drejtuar tha o ti i mbuluar, qohu dhe thirë. Lartë madhroa Allah unë Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu pander prerë, të cilën na, si pikë të parë, e kemi për obligim që ta lartë madhrojmë Allah unë Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu në gjdo mënirë, të bëjmë dhikër dhe ta lartë madhrojmë duke qenë ullur, shtrirë, në kamë, me bicikën, veturë. Kjo është një dhikër, kjo është një cilësi shumë e dashur të Allahu Gjellëshanu, një prej ibadetet më dashura. Për arsye se është shumë e lehtë në të shprehur, del nga di buzët tona dhe gunga, buzët tona dhe gunga, shumë lehtë, por në peshore në ditën e gjikimit të Allahu është shumë e rëndë. Ta lartë madhrojmë Allahun Gjellëshanu, ta lartë madhrojmë Allahun, dhe ikë, largohu nga e keqë, shpërngullë, kur i erdhë kjo, kur ja bëni me dije Allahun Gjellëshanu, për nga merit a.s.
në momentet ose kur na lejohet që na të shpërngulemi, në momentet kur ne nuk guxojmë triumfojmë me teuhidin Allahut. Kur Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam filloi të thirrje në Islam, kur ju shpall Kur'ani azimushan dhe ju dha leje nga Allahu që ai duhet të çohet thirrje në Islam, dhe kur mushrikët nuk besonin teuhidin, njohshmërinë e Allahut, kur nuk e besonin pejgamberin alaihi salatu wasallam, në momentin kur ato kërkonin kompromis nga pejgamberi alaihi salam, kur i thanë: O Muhammed, na do të adhurojmë Zotin tënë 364 ditë, ndërsa ti eja me ne vetëm një ditë. Vetëm një ditë eja me ne. Kërkonin kompromis, fjallën Allahut, besimin në një Zot, një shmërinë Allahut, të bëjnë kompromis me pejgamberin alaihi salatu wasallam. Dhe kjo është, ki ishte obligimi që ja bëni me dije pejgamberit alaihi salatu wasallam suratul Mudathir, që ai vetëm se duhesh të shpërngulet nga i vend. Por tash, të ne, si do të ngeni i gjretin? Do të ngeni vetëm një shpërngulje, një transferim fizik i Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam nga Mekka në Medine? Apo do të jesë do të ngeni diçka më tepër? Me siguri se po, vëllezër të nderuar, ne duhet që këtë nuk duhet në asnjë mënyrë ta lejojmë që çështjen e hijretit ta kufizojmë vetëm me një udhtim pejgamberit alayhis salam. Por çështjen e hijretit duhet ta mbjellim zemrat tona dhe ta komentojmë në bazë të shekullit 21 për na, çka është e nevojshme. Çfarë kuptimi ka hijreti në kohën e sodit? Hijreti në kohën e sodit është braktisja e gjunahit për na dhe për qafimi i sevapt. Me këtë, kur ne braktisim një të keq, kthehemi me siguri, kthehemi te njeriu i parë dhe pejgamberi i parë, i cili gjën e parë që e bëri, hijreti i tij i parë ishte braktisja e gjunahit dhe përqafimi i sevapit. Kur ai braktisi gjunahin dhe përqafoi sevapin, Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu e fali, dhe pastaj a i bëni atë hijretin fizik, edhe me trup, edhe me shpirt, prej Gjennetul Aden në tokë. Pra, vëllezër të nderuar, kjo është hijreti shekullit 21, kur ne do të praktisim një gjuna, kur ne do të themi inni muhajgjirun il Allah, do t'i drejtojmë i Allah, drejt Allahut, kur do t'a lëmë një gjuna, dhe do të përqafojmë sevapin, ma nuk do të kthejmë kryt mbra pa asë njëherë, nuk do të përmendim ma gjuna asë njëherë si që kemi zakon ne. Shpesher kur takohemi në përmeqliste, e me një vakët shka kam bon, fillojmë edhe gjunaat që i kemi bon t'i tregojmë, dërsa arrojmë se Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam në kam su se çdo gjuna i përsëritur, i treguar që në tregojmë, në shkruhet përsëri gjuna. E lusim Allahun Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu që të na e mundëson që të largohemi nga gjunaj dhe të përqafojmë sevapin dhe mos këthejmë ose këthejmë kokën në prapë. Pika e ditë hijreti shekullit 21 ditë e sodit, thot lëvizja prej ignorance dhe përqafimi i dituriz, ati ku e përmendëm pare se neve në lejohet sot në shekullit 21 të bëjmë hijret vetëm e vetëm për dije, të dalim nga vendnia jonë, të shkojmë në përvende ku ka dituri, ku mësohet dituria, ku mësohet ilmi, dhe të kthehemi përsëri në vendlindjet tona, të përgatitun dhe të shpjegojmë, që u tregojmë umetit tonë atë çka ne e kemi mësuar. Për arsye se pejgamberi alayhi salatu wasalam thotë: më i miri në mesin e juaj ai i cili është më i dobishëm. Është ai cili është më i dobishëm për të tjerët. Andaj, pikëspari kërkohet prej neve që kur ta bëjmë hijretin me një jetë të pastër, të marrim dituri dhe të vim të jemi të dobishëm për umetin tonë. Hijreti i shekullit 21 është hijreti lëvizje nga gafleti,
lëvizje nga xhumi dhe gjallërimi, kapje për gjallërimin, të mçohemi, të zgjohemi nga xhumi, lëvizje nga gafleti dhe përqafimi vetdisimit, vetdisohemi, se ne ndoshta jemi nga flet, por sido që tjetë, ne jemi këtë ditë madhështore, me siguri se gjithmonë na, edhe kur kemi lexuar për hijretin, edhe kur na kanë treguar oxhallarët për hijretin, ka pas edhe ngjarje emocionale gjatë literaturës që kemi lexuar na, edhe ajo është pjesë e hijretit, nuk mund ta mohojmë na. Aliu radiallahu i cili ishte djali i ri dhe ron shtrat në vendin e Muhammed Mustafa sallallahu, në rrezikun më të madh. Nuk mund ta mohojmë na shokun të cilin e ceku muftia të kesh një shok. Ki ishte shoku i Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, i sinqert, i cili edhe gjatë udhëtimit, edhe në shpellën Hira, kërkoi nga pejgamberi alaihi wasallam gjithmonë hajt jetë i pari, që ta mbron nga rreziku Muhammed Mustafa sallallahu, që na e bën me dije dhe neve, që ne ta duam edhe më tepër pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se si duhet të respektohet dhe të duhet Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kur hinin në shpellën Hira, mbyllin të gjitha vrimat, haroi një vrim të cilën më pas kur e pa, edhe pse koka e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ishte në krahrorin e Ebubekrit, ai e zuri një vrim me këmbë, ku atje kafshon një xhap. Kjo është emocionuese për na, shumë emocionale, edhe kur e kemi dëgjuar nga xhallart, edhe kur e kemi lexuar literaturë, nuk mund ta hudhim poshtë këtë. Por na duhet ta kuptojmë hijretin e shekullit 21. Si duhet të largohemi nga e keqja, si duhet të lëmë gjunaldhjet, të përqafojmë islamin, si duhet të zgjohemi nga gafletit, vetësohemi, si duhet të të lëvizim nga ignoranca në dritë. E lusim Allahu xhaleshanu ve xhelle xhelalu në fund, e falenderoj Allahu fuqiplot, dhe jam shumë mirënjohës për respektin që sot unë isha në mesin e juaj për të nda këtë gëzim të madh bashkarisht. Le lusë Allahu xhaleshanu ve xhelle xhelalu që shpërblen edhe njerë me të mirat e ti të pakufishëm këtë botë dhe botën tjetër, dhe inshallah këtë vit të jetë një vit i mrekullueshëm, që ndoshta të startojmë prej këtij viti dhe përderisa Allahu të na jep fuqi jetë, na të jemi nën kompetencat e fjalës së Allahu xhaleshanu ve xhelle xhelalu dhe nën traditën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا فأنت
الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين والمنزل عليه قوله تعالى ادعوني أستجب لكم اللهم استجب دعاءنا بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم ربنا تقبل منا بحرمة قراءة قرآنك العظيم وبحرمة قراءة مولده الشريف وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك لنا ولجميع المسلمين والمسلمات من خير خير ما سألك منه محمد عليه الصلاة والسلام وإنا نستعيذ بك عنا وعن جميع المسلمين والمسلمات من شر شر ما استعاذك عنه محمد عليه الصلاة والسلام O Zoti madhrueshëm, prano prej nesh lutjet me të cilat i drejtohemi madhrisë tënde, sepse ti je i vetmi që i prenon ato. O Zoti plotfuqishëm, i lutemi madhrisë tënde që të na udhëzosh në të vërtetën dhe në rrugën e drejtë dhe të shpëtimit, për hatër të leximit të Kuranit dhe për hatër të dërguarit tënd të dashur Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Na fal neve o mëshirues, na fal neve o bomirës i përgjithshëm, o Zoti inë, na besimtarët tu, të lutemi nga thellësia e zemrave tona që të na e fali xhenetin. Gjithashtu të lutemi që të largosh prej nesh të gjitha të ligat e kësaj dhe asaj bote. O Allah, vetëm ti të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Udhëzona në rrugën e drejtë, në rrugën e atyre që i begatove me të mira, e jo në rrugën e atyre që me fajën e vetë patën hidhrimin, as në rrugën e atyre që janë të humbur. O Zoti plotfuqishëm, të lutemi që sevapet e fituara
nga lezimi i Kuranit dhe me vludit, le të jenë të gjithë besimtarët, qofshin të gjallë për të vdekur. O subhanë, rabbika, rabbil izzati amma yasifun, o selamun alel mursalin, o elhamdulillahi rabbil alemin, el Fatiha. Unë falenderoj, uftijun, dhe të gjithata që kontribuan për të realizuar këtë eveniment, në veçanti, Hafiz Lirë dhe Hoxhallarë që na kënaqën sonte, po edhe juve xhamat që prezentuat. Lusë Allahun t'ju shpërblime të mirët e ti. Këshilli i xhamis ka përgatitur një koktel rasti, andaj të gjithë jeni të ftuar që të merrni pjesë në këtë koktel. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.